doresc. Nu ne te găsim, ito. Ne doresc, Pas një fundjave pa televotim dhe sfida, kjo e hënë në fermën VIP, ka nisur me punët e kopshtaris. Vajzat fermere janë ngarkuar me detyrën për kujdesin ndaj luleve, të tjerë me korrin e barit. Por sigurisht edhe punët e tjera të përditshme të fermës. Kemi bërë kosin, bëmë dhe djathin. Strategjia e ndarjes së detyrave ka vendosur kryefermerin e zgjedhur Floriana Galliu në një përballje shumë të ashpër me Valer Kolnikaj. Unë ty të përjashtova nga punët e fermës për të ngritur disa personazhe të tjerë që nuk kishin për të ngritur kurrë. Duke i dalë në krah Florit, konkurrentë të tjerë gjithashtu kanë shprehur pa kënaqësitë e tyre ndaj sjelljes së Valerit. La, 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 Valer shumë shpëtoi. Në fermë kanë gjetur vend edhe debate të tjera, disa të qartësuara tashmë e të tjera jo. Ekuilibri lojës është tronditur pas eliminimit të parë, duke shkaktuar dinamika që do të jenë në vëmendje gjatë primit që nis sot në orën 21 në ekranin e Vision Plus. Do marr kitarën dhe do këndoj zonën. Nga ana tjetër, me dy konkurrentët që ju bashkuan fermës VIP të premten, ka qenë i dukshëm tensioni Elsa Lilës, e cila nuk është në garë, por ka marrë nga Agaj misionin e sabotueses. A ka patur rrjedhje informacioni nga të rinjt? Aktori Artemis Akusi dhe modeli kosovar Egzon Berisha kanë marrë kohën e tyre për të njohur fermën dhe përgjegjësit që ju takojnë. Pastrohet që kur dalin nga masat e mirë të vinë të lidhen për jashtë. Por gjithashtu janë njohur me personazhet e tjerë të fermës VIP, të cilët deri më tani i kanë pritur në një formë shumë shembullore. Aty do rrish i dënuar. Ej! Mbetet për të parë se sa do të vazhdoj njohja e terenit dhe si do të sfidohen fermerët për të vijuar garën. Në dy kanale të dedikuara të platformës Tring, Ferma VIP 1 dhe Ferma VIP 2, ju mund të ndiqni fermerët më të famshëm në vend 24 orë në 7 ditë të javës në cilësi absolute.